Vashëtimi është dë gjojmë se presidenti Serb Aleksandr Vucis dë shirohën paqe prej nga vjen slogani paqe e stabilitet Vucis dhe lind pjëtja sepse Serbia, si së të dhënat e ullumtimit të, ullumtimi të emisionit do zvolite që nga viti 2014 ka investuar miljarde dolarë për të armatosur ushtrinë e ti, mësak i si shistuet në ullumtim nga viti 2014. Dery në fund të viti 2023, forësat e armatosurat të Serbis kanë investuar rreth 3 miljard dolarë në pajisje dhe armatime ushtarake. Por kjo shifër nuk përfshim vlerën avionve MiG-29, tankeve dhe mjetëve të blinduara të cilat janë dhuruar Serbis nga Rusia e ndjekim. Fundjavën e kaluar, presidenti Vucic gjatë një vizite në kjëndërën operative të agjensisë së sigurisë u në Beograd, njëftoj blerje në arve të reja në përgjigje të blerje së raketave anti-tank Gjevelin nga Prishtina. A i po ashtu bërit e ditur se Serbia këtë vit do të shpenzoj afro 720 milion euro për blerje në paisje u shtarake, prandaj trendi rritje se investimeve në armatim dhe paisje u shtarake duke se po vazhdon edhe në fillim të këtivi viti. Kretari i kështidit Atlantik Vladan Anzhivulovic beson se këtë investim në paisje dhe armatime ushtarake është më shumë populist se sa praktike ndjekin. Serbia nuk ka asë një strategi në blerin e armëve. Blejmë helikopter të përdoru nga Qiproja dhe nuk kemi pilot, kështu që ato loj armësh më shumë duken spontane. Të kryot përshtypja se është më shumë populiste se sa praktike, deklaroj Zhivulovic duke theksuar se Serbia është e rethuar nga vendet e Natos dhe nuk ka asë një shansë nëse do të donde të yndë në konflikt me të për të realizuar projektin e botë të serbe apo për të rikëthyrë brenda kufive të saj Kosovën. Por duke komentuar një konflikt hipotetik në Kosovë ose për shëmbull në Bosnia dhe Ercegovin për shkak të teksimit gjithë një emë më të matë të Milorad Dodik mi historinë e pavarësisë e Republikës Sërpska, a i thasë në rast të tjilë NATO të ndërhynte dhe vetëm me gjishtat e saj do të ashtypte agresionin apo ndarjen e mundë shmendjekin. NATO është prezencën në Kosovë dhe pjesërisht e pranishme dhe në Bosnje e Cerkovin, për mes forcave të Euleksit. Sulmin da jushtarve të saj do të thoshte se ata do të mbrojen, dhe në këtë situat NATO ja sigurisht që do të aktivizoi deri në një farmase, shpjegoi Zhivulovic. Nikola Lunis, drejtor e ekzekutivi këshillit për politika strategjike, tha për dana se armatosja e Serbis nuk është asë kreda asë rezik për vëndet e NATO, s'por se Serbia për rezulton të jetë një partner jo i besu dhe levizjet e njansh me të së cilës mundësoj në destabilizimin e rajonit.